decir. Një mjerë që kur i kanë thënë të shpis, ndish zemrën tënde, bëj çfarë të thotë zemra, ti e di vetë është shmëndur, ka ikë për lesh. Ka mbaruar, o Donald, i ka. O laj, po hajte pa kore. I ka me balerinët. Po si i ke, mon? Me balerinët? Po ne aje folën, ba, qa balerinës, mo hajte, kja punë këtu. Me balerinët, po i ke mbarova. Këtu, more. Po këtoj, oke. Qo përnë? Oke, si e një mirë? Pandej që keni ardhë. Po. Më falenderoj, po leri këto furqa më falenderoj që keni atë, si e folën bashkë më da? Me folën pra të vija të dilat e promo, të dilat e pak të kërcimi, sa të bje tik qik zhurën, okej, që të mere veç që isha unë këtu, edhe do iki, kaq, dhe si s'bën emision unë. Si s'bën emision më? Jo, jo, kaq ishte, do iki unë se kam pun tjera, s'do mere me ty këtu dalë të qikë, s'kallitë, po. Veç puna jote, kjo është puna jote, kjo është si, okej. Ska lidhe. Po shumë miro, ty bravo, ti e super artist, ba. Jo, jo, nuk jam artist, jo super artist. O, po bravo të qoftë, po në si e lam bashk. Nuk do më ndimosh pak mua? Të ndimoj? Pore. Për qëfar? Me putat në parë. Si, më thoi, kush është ndima që mund të pjallë? Okej. Të të bëj një dy pyetje. Okej. Të mjë apësh një dy lajme. Putat në parë, më ndimoj, të lutë, mëra. Po. Be për mua, ty kush nuk të ka shfrytzuar, do të shfrytzoj qikun? Do të shfrytzoj qikun? Vetë pak, te mua i gjete ti. Po leri jo njerëzit të hanë, o qke, le të shfrytzoj njerëzit, le të dalin në për portale të flasin. Leri njerëzit të hanë, sa të pun kanë. Unë nuk e bëjt e gjënë të më falës, po e ki të më falës, falendej që keni ardo, po unë nuk e bëjt e emision. Po, e kam, jo, okej, e di, okej, të më falin, nuk e bëj. Ke detyrim, jo, të lutem, më falin, ju lutem, më falin, me detyroja. Ngriva. Ngriva, orë tje budala, ke fund ngrivën këtu, seriosisht e ke tje? Gjusma ime, sam ka marë mali. Seriosisht? Po përdor të audio, po përdor një gjë kaq të bukur dhe magjike që ishte për mua për të thjesht të më thjesht në skenë? Hajde, hajde, seriosisht? Hajde, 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 hajde. Qa?
Qa ke? Kam frik. Për qa ke frik? Shumë. Për shumë gjira. Nuk është kjo skena, po s'është kjo skena, e kupton çfarë po më bën? E kupton çfarë po më bën dhe ti do të që ne të bëjmë emision bashkë? Unë nuk dua emision, dua lajm olla, që të shes emisionin, e kupton? Ti nuk e bën këtë me mua, nëse ti do të krijosh lajme nga të tilla gjëra, jo, nuk bëhet. Jo? Jo, se bëndos zonimosh, jo? Ok, të ndihmoj, po vetëm çfarë. U gjit kjo studio, valla. Ok, e kupton. E vendosa emrin e emisionit për ty, më li të flas. Më li të flas, hapje gojën zdiet çfarë thoje, më li të flas. Okej. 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 Ti jap fjalën, bëjmë këtë punë tat dhe pastaj mendoje prap. Kujdes se çfarë flet. Okej. Okej. Sigla. Unë e thoja në fakt më litë të flasë, për ti e ke vendosë më lërë të flasë. Okej, do jemi bashkë do të premte ora 21 me të ftuar, me lojra, me intervista, me skeqe, me malkime, me gjykime, me komente, po, me moral. Do t'i kemi gjitha në këtë emision, por, mi gjitha që shumë e rëndësishme me shumë dashuri. Okej? Do kemi shumë dashuri. Okej? Okej. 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 Donald je tha shumë mirë, por nuk i tha të gjitha. Me lajme ekskluzive. Shihet makina e Donaldit te servisi lagjes. Po çik zoti ma. Jora. Jora. Hey, të lutem. Po thuaj më diçka. Të bëjmë lajmë diçka. Po pra me lajmë, do të anisim të emision apo do të anisim të mamë, se unë të lajmë emisionin mes. Jo, jo, mirë, okej, stop. Unë kontrast kanë firmosur. Për të paguar se disa do paguem, unë të iki, orëse unë jam suar të iki pa marrë lekë. Gjomua. Gjomua. Oke, oke, shumë mirë. Oke? Ti vetëm ti qetësohu. Vetëm si qetësohu. Qetësohu, qetësohu, njerë qetësohu, dyherë. Zemër shkë shkete, apë paf në vëndë. Shumë mirë, rishet. Të fillojmë nga pyetjet? Vazdok. Të fillojmë nga pyetjet? Po. Oke. Atër, Donald, të lutem më thuaj, duam mendimin tënë të sinqerë. Oke? Sa krenarje ti për vlajnë tënë? Oke, shumë. Shumë. Shumë, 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 vërtet, shumë. Shumë. Ja, shumë. Shumë krenarë. Realisht, jam shumë krenarë për Marion. Për Marion jam vërtet shumë krenarë. Nuk e ke ide sa krenarë jam për Marion, po. Yes, yes. Si për... Po? Për mua? A, për ty? Po, edhe për ty. Edhe për ty? Si, po, edhe për ty. Po, për Marion janë qikë më shumë, sepse e takova aty brënda Big Brother, oke, ishte një emocion shumë i bukur, ishte diska shumë e lezeshme, shumë... Po, unë nuk erdhe të takova aty? Erdhe dhe ti, po ishte diska ndryshe. Por jenë të rezitje? Jam i sinqert. Unë që asë kam bërë për ty, ore? E di, e kuptoj, po... Si e di dhe është Marion më i preferuar, jenë të rezitje? Jam i sinqert, të më falesh. Të dua, por... Unë dha im hapa lojnë e parasutave, për ty. Hapa lojnë e parasutave? Ue, hapa unë i parim, isha unë. E gjove, demi vlajt, si idiot më lata. E kupton? Drita helikopterin, tremi karafila, el qapo, Donaldi aty poshte. E kupton? Isha unë. Dhe në fund bleva vota to, call center, për ty ore. Ke bler vota? Ore. Okej, unë mendoj, se ti Romeo këto gjira i ke bërë, vetëm se ke dash të bjesh në sy. E ke bërë thjeshtë të marrë vëmendje. Më beso. Unë dola jashtë dhe i ka marrë vesh gjitha. Lezova komendet. Lezova komendet, i mora vesh gjitha.
Ti e di sa bazojnë mund të komendet? Se komendet ka drejt? Asi bet fjallë, asi bet fjallë, lezova komendet dhe i mora vërsi gjitha. Unë qa s'bëra për ty, më bëra fushatë, o Donald. Pa te ke bërë sepse ke qeftë mesh me politikë, se bërë për mua. A ti s'ke fajnë, ti e budolla, e komplet idiot. Nuk e fajnë, jo. Po s'ka nevoj për ty. Nuk e fajnë. Kjo është e vërteta, vllajin. Jo, ti s'ke fajnë. Kjo është e vërteta. Faj ka mund. Faj ka mund se unë kisha në dorë telefonin tënd, vllajim. Dhe? E mund nxjera gjithë mesazhet. Po çike ato video një zhman telefon. Çike ato video. Çfarë na do? Kishë ndërmend ta bëja budalla? Po pse jo? Për çka klikime? Për çka lajme? Ta bëja mirë, mirë. Çe? Mirë. Mos ta bëja thotë. Po hajde, po ti hash më ne ka. Okej, mirë, mos bëj kështu sikur çka ke hequr vllai. Jo, çka mes si njeriu i vrar i vitit, sikur çu ty të ka ndodhur kjo edhe si ndodhi njeriu tjetër. Nuk jam njeriu i vrar i vitit, por ishte diçka e vështirë për mua. Po sa e vështirë? Pse ishte e vështirë? Po ishte e vështirë sepse ti nuk e ke idenë çdo thotë që të zgjohesh në mëngjes. Ëh. Dhe gjatë gjithë ditës të të ndjeki syri Monikës. Gjatë gjithë ditës. Ti nuk e kupton dot. Okej. Okej, se rënd, okej. Nuk e kupton dot çdo thot që të duash të hash dhe je detyruar që të hash pa mllaçitje. Tash sepse po filmohesh në kamera, të kupton? Po ashtu janë njerëz normal. Tipa unë haja si një princeshë aty, e kupton? Sepse s'do të mllaçitesh. Ti nuk e kupton çdo thot që të duash të kruash hundën. Ëh. Po? Dhe mos ta kruash dot. Po! Ishte vërtet. Ajo e shkreta do të kruhet, por ti nuk mundesh, sepse ka kamera. Ti nuk e kupton dot, është do të thotë që të futesh në tualet dhe ta bësh mikrofonin mute, sepse ndoshta zhurmat që ndodhin aty brenda mund të bëhen këngë jashtë. Po! Ti se kupton dot. Realisht nuk e kupton. Nuk është aq e vështirë më. Okej, ti nuk e kupton dash do të thotë që të duash të kruhesh, edhe mos të kujdes mikrofonin. Po, pra të vinde ky zëri, kujdes mikrofonin. Ti do të kruhesh valla, kupton? Ore, po mirë, ka qenë diçka e vështirë për mua. E vështirë? Këto? Këto janë të vështira? Po, për mua ka qenë e vështirë. Të them diçka, po mos gelatri. Jo, më thoj. Ti sa futur unë do e kisha fituar valla. Okej, mund të fitoj Big Brotherin, po jo zemrat e publikut. A, më arë, Dani. A, se, okej. E fe. Jo, e thanë se më detyron ti. E fe. Mos më detyron, mos më prek. Që? Ti është bërë një mëndje mathë që ku ka dalë. Jo, se jam bërë mëndje mathë fare. Je bërë super mëndje mathë. Jo, fare. Dëgjo, të gjithë mund të kemë pyetje, për jetën të ne personale, qa bun Donald, i kush Donald, unë vetëm një pyetje kam Donald e shaj. Qëfar të intereson të dish? Atë daksin, pëse se shptove? Tu të kanë gjelë ty, të dagëzi? O, zotë i ma me këtë pyet. Së pëlqen, Dani. Nuk të pëlqen. Nuk të pëlqen. Jo. Okej. Gujda Galaktike për të lëmë me folë. Kam ndjekur familjarisht, nuk kemi përqyer shumë. Po taksi, pse nuk e shptove? O, Donaldi, po ku jemi, valla? Ç'a bone, si kalon? Po taksi, pse s'e shptove? Unë e kuptoj që dinamika dhe situatat bëjnë që her pas herë të gjendemi përballë zgjedhjeve të vështira. E di që nuk duhet zgjedhur gjithmonë çfarë më thot zemra, por edhe të ndjekim logjikën. Logjika e cila përcakton rrugtimin ton dhe patjetër që duhet të veprojmë sipas asaj që mendojmë që është zgjidhja më e mirë dhe pse jo më e lehta. 44 si ky model i keni? Po. Por mendoj që taksin duhet ta kishë shpëtuar. Po taksim se si shpëtove.
Luna të ndimoj. Rafsha birë, por dakë se kishtë më shumë nevoj për ndimën të ndë. Taksi. Çka? Dagzi. Hë? Nejqit. I dashur miku im, vllai im Dags, koha fluturon shpejt për të tjerët, por jo për ne. Kujtimet e momenteve të bukura të kaluara bashkë gatrohen shpesh me konfuzionin e shkaktuar nga zgjedhjet tona. Mendoj gjithmonë, po sikur të kishë shkuar ndryshe. Po sikur shikosh rrugën, lëre telefonin, shko rrugën. Ty të kisha patur më kujdes në rrugtimin ton. Pishpani më gryën brenda dhe ndjeje që duhet t'i them disa gjëra. Shif drejt, vllai. Ty të kisha parë drejt. Duhet veproja drejt me ty. Të ndisha zemrë dhe mos lija konfuzionit të mërëson dhe mendje. Kujdes. Duhet isha të reguar më i kujdesshëm. Duhet kisha mbrojtur misin ton. Duhet të shpëtoj aty. Prandaj me zemrën dorë të them. Më fal. Kujdes, taksi! Shtype taksin! Shtypi daksin! Nuk e kuptoj, okej, se kuptoj. A e kupton që farë bërë? A kupton se çfarë bëra? Unë e kuptoj. Unë e kuptoj se çfarë bëra, po nuk kuptoj publikun për çfarë ulërasin, që e shtypa apo që, domethënë, ore që dish diçka. Ai kam nga krahu im publikun. Okej, do ta themon, që dish diçka, çfarë do lloj gjëje që të bësh ti, prapë se pranueshme valla. Shikoj se bëri mirë. Se? Po se di. Jo, mo, të lutem mos i krijo këto opinion të njerëzit, të lutem. Po un prandaj të duan emision, more, prandaj. Okej, ishte shumë e zmadhuar, mos e zmadhoni kaq. Daksi nuk e shpëtova sepse e tillë ishte situata. Po si mund ta kalosh me e tillë ishte situata? Si mund ta kalosh kështu? Un e kam bër pa të keq. Tiri, si mendon? E kam bër me të keq apo jo? Edhe ti. Daksi shpëtu plan taksi. Edhe ti, o zot. ASF. ASF mo plan. Zot i madh. Meqense më kujtove Tirin. Faj ka mund që ka marrë tu. Jo, ti s'ke faj fare, ti bërë shumë i qerë dhe me që se më kujtove Tirin, unë kam armën e fshet këtu. Okej. Okay. Unë kam orkestrën. Si ke orkestrën? E kam e vete, e kam timën. E ke tëndër, okej. Okay. Dhe s'ë momenti të prezentojmë të orkestrë të mbrekullushme. Arjan Gjici. Okej. Okay. Roland Fusha. Bledar Seko. Hector Duri, Ergys Abdyli dhe Tiri Gjoci. Këta jemi ne, valla. Këta jemi ne. Okej. Okay. Kjo është orkestra e më lirë të flasë. Okay. E ti po thua s'do të punosh me ne? Okej, okay, unë dua të punoj me ju. Orkestra është fantastike, Tiri është fantastik, a si vetë fjarë, për prapë. Si prapë. Okej, mirë, shohim, flasim pastaj, po. Ti sa të marrësh vesh, kush janë tre të ftuarit e parë të emisionit ton? Ti do pranosh. Do pranosh se ç'a bën vëlla. Okej, më thonë një herë se ndoshta, po patjetër, më sipër. Okej, e para si vajz. Okej. Është. Okej. Zdo mikës. Jo, jo thjesht asgjë kush është. Lori Hoxha. Po pse duhet ma bëje? Se duhet ma bëje? Sepse duhet bëje emision, jo se ta bëra ty. Bëje emision. Je shumë njeri dinak. Okej. O zot. I dyti, Mozik! Okej, Mozik po. Mozik po. Mozik po. Dhe, i treti, Ledion Liqo. Okej, Ledion, okej. Je okej? A je okej? A je krenar për vllajin tonë? Okej, të duket, do me thënë, kjo fytyra thot diçka në lidhje me... E flasim, okay, e flasim, po e flasim pas pak. Okej, okay, flasim pas pak. Okay. A, zotë më.
Okej. Okay. Thuaje. Thuaje se i bie që unë ta atë turpi me bukë, thuaje. Lori Hoxha! Okej. Mirë, sjeni dhe. Sjeti. Mirë, sjeni. Mirë, falenderoj. Sjeti. Mirë, dhe sjeti. Mirë, mirë, sjeti. Ha, me dy mëndje këtë tja? Jo, unë, me dy mëndje. Ikion. Jo, jo, vazhdo t'i rje. Hej, me lundur, erdi Lori, laj. Udro? Ishte për mua. Po, ishte për mua. Vaj. Jo, a ishtë mirë. A ishtë mirë. A ishtë mirë. Mirë duke. A ishtë okej. Ka kaluar. Kam parë më keqë. Po, po, normal, normal. Po, jo, po, s'ka shansë që ta... Urdro? Jo, se bisetën e kam e ato unë, të që nuk e po, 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 do ta... Do ta... Do ta bëjmë vetë... Shko se da shush, më saj mirë, si mu do pasinati këtë. Po nesër ne kam unë jo jo nuk ka nuk është çështë të lutem thjesht mua më ka ngel. No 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 priti stop. Mos e thuaj, mos e bëj atë. Jo, unë do ta them. Jo, po mos e bëj atë. Po jo mos e thuaj, se lënam po e them. Jo ja fut kot. Është mirë po ja fut kot. Po deshet, po deshet bëni emision vetë, po deshet. Po unë do ta them, mos e bëj, do ta them. Do ta them mos e bëj. Po mos e thuaj më vëllai. Të lutem valla. A ti që unë ta zgjidhni vetë ju? Jo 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 jo, ti do të rish se është më e rëndësishme për mua nëse unë do ta vazhdoj këtë emision, kam disa kushte. Jo, jam super serios. Jam super serios, unë duhet të bëj diçka. Në qoftë se unë duhet ta bëj këtë emision, unë duhet të bëj diçka. Mos e thuaj. Një. Okej? Po. Vetëm shiko. Vetëm një sekondë, më shiko. Vetëm më shiko. Jo, se okej, nuk mund të them se është vllai im, nuk mund të them që është i smur. E kupton? Por e pranojmë vetë. I ka ngel një fiksim. I ka ngel një Oke, e bëri. Oke, është fiksuar që së po... është fiksuar që duhet japës fitoren. Ne mund të bëjmë të gjënë. Po qa nuk i dhash, më Romeo. Fanderit. Ne mund të bëjmë të gjënë. E bën? Pa hajt, po e bëjmë. Oke? Qa të kemi bërë të tani? Po, super. Sa ti bëjmë qepi të amanim edhe pasaj mos japas telefonin në zi. Oke? Oke? I vazhdoj. Besi të vërtet që. Po pra. Se kushëri e meret pasaj. Okej, po mi du të rrirë urt në këtë... Kur bëtë kjo kënga, du të rrirë urt. Për... Si u zhirt? Po. Shht! Okej. Ju lutem sëse finalisti nuk du të presë dhe ishë shumë. Okej. Donaldi! E meritoja. Po ka gjese. A të gjithi që dy? Jo, jam regull. Ti e në regull, pa i e si së mure, kuptoj. Ne tani mund të njësim emisioni! Okej, ej! Ej, what's a nice, okej. Okej, ju falenderoj. Ju falenderoj. Pa e normal, falenderoj. Po të shkejë, u kam njërën time. Vetëm se një pyetje. Jam kurios, këto bluzat, këto ku i printoni? Ku i printoni këto bluzat? Do t'a japu në vëndër. Oke, për te shakave, unë jam shumë i lumtur që mora pjesë në një program si Big Brother VIP. Ishte një eksperiencë shumë e fortë për mua, një eksperiencë që më bëri që ta shija vete në limite që unë nuk i kisha parë në njerë. Nuk jam i mërzitu që nuk e fitova çmimin e parë, jo se do ishte keshin që se do t'a fitoja. Por, kam fituar zemrat e shumë njerëzve dhe mendoj se kjo është fitora, po. I falenderoj gjithë njerëzit që më kam bështetur edhe ju dua shumë gjitha, okej? Felbin... Okej, u tregova i sakë. Jemi. Felbin nuk e ka të keshë. Të vetëm të keshë që ka, është që në ala në këmbë. Jo, përveç se ju lash në këmbë, unë vërtet nuk e mora shmimin e madhë, ama janë e gjithë o lekë për studio. është ta vërtet. Zdo ishte e keshë ti menim keshë, për nejse, vaj. Dhe studio në kam bërgë shumë e rrugë, e kam bërgë shumë për presion. Oke, unë femë që të flasim ullur. Jo, studio në kam bërgë me rrugë me idenë që në bëjmë presion në ju nëzirim rrugë kur duan. E vëton? Ka metafora, ka metafora. Asë e vërtet jo lorë, unë kam frikë. Vajtë si interpretohet, jam apsira.
Këto nuk ishin në kontratë. A është vërtet jo? Ka zgjedhur interpretim të kontratës, Romeo. Okej, okej, okej. Çfarë ndodh tani, Romeo? Tani ndodh një rubrikë tjetër që po të na lije të flisnim, do ta thonim. Hë pra fol. Okej, ulemi. Hë pra fol. Urdro? Apo të pëlqen? Hajde ta bëjmë, po. Ky është këndi jonë i intervistës. Kurse kjo është... Duhet të dinoj pyetje? Po, skaleta jote. Pyetje dhe tua. Lori, si po ndihesh? Po mirë, themi. Si po e kalon kohën tani? Zot, nuk oke nuk se marrë të seriozisht të këtë intervistë. Jo, realisht. Unë si marrë të seriozisht të pra, tëpse, unë si jam mësuar, nuk jam mësuar që të flasë seriozisht. Okej. Do ta bëjmë të emision? Oke, bëjmë të emision. Oke. Le të flasim seriozisht në pyetje serioze. Jo, thjesht unë isha shumë kurioz dia. Si po e kalon kohën tani, duke marrë parasysh që ke qenë një nga producentët e Big Brother, VIP, duke marrë parasysh gjithë intensitetin e punës, si po e kalon kohën tani, apo të mungon ajo gjë? Po më mungon shumë, po në fakt nuk është se e ndjej shumë mungesën, sepse ja, jam i marrë me programet të reja. Ka pas gjëra plot me të cilat mund të merresh. Po mirë, okej, jeni marrë me programe të reja, po nuk besoj se... Nuk besoj se kjoj programi jonë ka të njëti intensitet, apo? Po deri që ku valaj me omarrë me ty, tonal, ka intensitet plot. E kuptoj, dakor. Mirë, e tipi vështirë. Po digjo, është bërë gjithë kjo studia, ka intensitet edhe kjo. Po pa tjetë është gjithë kjo studia. Po plus sa herë ke ndruar mëndje ti, normalisht, kemi qënë qikë më tafit. Okej, të më fani. Se ke ndruar mëndje në një? Po, që ku këshu, jam më tipë që ndruar mëndje, besoj, se më njëni. I shalas po nga qëhet, po nga ikën tani. Jo, nuk të bitë, okej. Po, Donald. Ta, tashmë ti ke marrë në drejtim televizionin, Top Channel. Si është ti eshtë në drejtimin në Top Channel? Gjithmonë më pyesin këtë dhe gjithmonë më pyesin në vitet e ndryshme dhe jetëstime, dhe unë gjithmonë themë është privilegjë shumë i madhë. Oke, përveç sa, i përveç sa. Bashdojnë tjetë privilegjë shumë i madhë, po është një punë me cilën, do të në unë jam suar tani, nuk është se ka ndodhë shumë kretja sësisht, kam gjithë jetën që përgatitën për këtë gjë, kështu që sigurisht është privilegjë shumë i madhë, është intensitet shumë i madhë, si ti the, edhe kënaqësi shumë e madhe, kështu që unë dua shumë. Shumë mirë, po... Pa. Unë kam i tjetër pyetje pak më të thellë, se kaq që është kënaqësi e madhe dhe privilegji i madh e tjerë e tjerë. Duke pas parasysh që themi, le të themi që ishte hera e parë që je në krye të televizionit, të menaxhimit të gjithë televizionit, edhe njerëzit janë mësuar të shohin edhe në Instagram. Shikojnë të vajzën e bukur. Që shikojnë të vajzën e bukur, të pasur, që udhëton, udhëton. Okej. Jo, jo, e kam realisht jo. Ti e di që, do me dhe mendimi par i njerëzve në moment që të qikojnë të usë, a le ka kjo... Po thoja që duke qënë se je dhe një, le themi, një vajtë që ekspozojsh në Instagram e këto uthime, këto fotot e bukra, okej? A të vret pa kjo pyetja, a do t'ja dali Lori, që ta drejtoj gjithë të gjënë ashtu si që duhet? Unë Instagramin ti me kam filluar kur kam qenë shumë e vogël. Kam qenë dikut e 20 vjeç. Kështu që atëherë kam pas qëllimet e tjera. Sa vjeç e tani? Po pse duhet me e ditë këtë gjë? Dhe shaka, unë jam 28 vjeç. Oke, 28. Lajmë për gjitha portalet, oke. Dhe po thoja, që kam njësë shumë e vogël. Edhe paka shumë më kam marrë rrjetha Instagramit edhe... Instagrami është interesant për këtë, për të reguar një mash të ndin që realisht nuk është i vërtet, ti të regonat ju vetëm gjëratë më të mjëra që të ndodhin. Unë po mundohem ta drejtoj pak më shumë drejt televizionit Instagramin tim, sepse ajo është puna që unë bëjmë të vërtet. Dhe me thënë, unë uthtoj, sigurisht dhe atë postoj, po që 90% kohës time është penzionin televizionit, dhe po mundohem ta orientoj Instagramin tim, aty po është pak e vështirë, se janë, është pak konflikt me disë jetës time reale dhe jetës time në Instagram, sepse njerëzit më ndjekin për të parë çfarë bëj, çfarë vesh, ku uthtoj, ndërkohë që ajo është jeta ime 100%, edhe nuk dua të ketë keq kuptime në publik, po nga nga tjetër, punën time nuk duhet t'ja vërtetoj askujt, përveç se duke parë punën. Dhe me thënë, nuk është se duhet t'a postoj pa tjetër për t'u vërtetuar. Kështu që shpesoj që ata që e shohin televizionin, arrin të kuptojnë që qëfar është punuar realisht nga unë edhe qëfar nuk është. Oke, bravo.
Na kam bicikletë. Do të them, okay. Do të them kur nuk poston janë në punë apo jo. Unë jam gjithkohës në punë, përveç se kur postoj që jam në ushtime, që zakonisht janë edhe jashtë kohë, dhe më tonë unë i postoj gjithmonë pak më vonë. Oke, okay, ke bërë atë ti për shumë që kur shkon diku, bën foto dhe i nxjerr më vonë për shumë. E ke bërë dhe ti këtë? Oke, po. Milor. Unë do doja të dija se cili ishte vizioni jytë për Top Channel. Vizioni im për Top Channel nuk ka shumë hapësirë për të rindërtuar. Do me thënë, unë jam rritur me vizionin për Top Channel që e vogël, dhe është shumë i njëjtë me atët babi tim. Do me thënë, okay. E kam shumë vështirë të dalë. është gjithmonë i njëjti, pra të jetë i drejtë, të jetë i të gjithëve, të jetë gjithë përfshirës, të ketë mundësi të argëtoj, të frymëzoj, të edukoj, edhe të ketë hapësirë për gjithë. Domethënë ky vizioni im nuk do ndryshoj sidoqoftë. E kam shumë të injektuar brenda vetes time këtë gjë që e vogël, kështu që nuk është se dua realisht vetëm mund të jap ndonjë update të vogël, por nuk dua ta ndryshoj, kështu që këtë kam pasur. I caktuar që më vjen. Okej. Më pëlqen shumë, po unë kam një pyetje. Si i ri që jam këtu. Me pagesat vononin? Po të pyesësh vërdall, mund të dish, në 20 vite nuk ka ndodhur ndonjëherë që të vonojnë pagesat, kështu që shpresoj që mos ta keni këmbën. Mos të kesh kënu kështu. Mos keni hyrë me të majtën ju. Okej. Lorë, po doja të bëja një pyetje. A më lë dot mua 6 muaj në menaxhim Top Channel-it? 6 muaj. Po dëgjoj. Po ma vërtetove ti që arrin t'ja dalësh. Po të finalë, po të shumë të mëllës. 6 muaj të finalë. Pikërisha dhe kjo njësoj. Në të se, ha? Në shmi të restani. Të finalë, po të. Fit e finalë? Po të apën një qka për mua. A o mos po fluturoj shumë në matë gjënë. Po fluturoj shumë. Unë sem të të lidhi me dhe mos... Se vetëm një spango, një tek spango po të mbala. Oke, zbët, zbët, ma thua që fillim zbët, zbët, oke. Jo mu, thash bët, po varet nga ty. Varet nga mua, oke, unë e kam një shansë, dhe më të ndakor, vazhdojmë. Të gjithë e ka një shansë, dhe nërë. Mos i thua e kështu se mi thot mua në shpipa se do bëjmë drejtori topit, që shimu e lërët, pa jo nuk bët, e tjere tjere. Tja prisim shkut që në fillim, oke. Ajdo, ajdo, kod pa lirë, sigur qa bëni ju. Oke, Lord, a ndjenu në qikë presionin e familjes për pjesën që duhet të kryosh familje dhe ndoshtë ta duhet kesh fëmi, përse mund të abinat të pyeti që, ha, dhe ta bështë e ti një fëmi. Gjo, unë e më rrethuar nga shumë njerës që më njohin shumë mirë, edhe di shumë mirë që a që lime shkam, dhe qëfar kam prioritet për momentin dhe qëfar kam prioritet për pak më vonë. Pra, e din shumë mirë se qëfar më bënë mua të lumë, të kështu që nuk më fusin presion për asë gjë që, janë shumë të qartë për si do vazhdeta ime. Je sinqert? Jam unë sinqert pa tjetër. Okay. Që kam dy nipa dhe një që po vjen, kështu që jam e lartë, jam okay. Se ke dy nipa edhe një mbes që po vjen, prandaj... Mami më është e knaqër, motra ime është e knaqër. Dje sikle? Ja. Oke, Ledioni dhe Sara, nuk të thonë kur shkon në shpi, për shumë, dhe thonë, po i ko bëjtë të ndin. Jo, më thonë, aman mos bëja së një. Oke, mirë. Aman rrisë e shumë mirë. Dekon. Lord, për qëfar do që të të përmëndi njerëzit më shumë? Nuk kam shumë qeftë më përmëndin. Do me thënë, nuk është se kam... Oke, hajde, ta mund testë është kjo, vajtë. Jo, nuk është që është e modestie. Oke, oke. Shkundi një duar së të tapi dhe një përmëndin. Jo, realisht nuk kam shumë qeftë përmëndin. Unë kam shumë qeftë, si në rastin e Big Brother, po dhe në disa rastet e tjera gjatë jetës time, që s'flasi puna ime vetë. Dhe jo vetëm puna ime, se është shumë e shumëtuar t'flasër në vetën e parë. Po puna jonë t'flasi, kështu që nuk kam shumë qeftë më përmëndi mua personalisht. Duaj që t'flasi puna e të përmëndi. Oke, nëse do doje të përmëndi. Përmëndi mua për të qka. Për arritit e mija. Oke, sakt, ambil i gojnë. Oke, falder. Si e do t'i përgjigjen, se da them unë? Jo, si duash ti. O, si duash ti. O, si t'ambjen ty. O, si duash, oke. A jere ati. O, shumë mirë jam. A jere mirë ju. Jo, falderi. Po ju po punojnë fundja. Po, ne po punojnë, pa tjetër. Kus është, thashtë e themi më i quditshëm që i këtë gjuar për vetën të ndë? Të luta, mund të më thua. Unë t'i gjuar shumë gjuar quditshme. Po një më i quditshme. Por që më i quditshme ishte që një produksion si Big Brother mund të hidhej poshtë për një nder personal. Oma se nderin e kishtë ti, duhet t'ja këthejë.
Gjo, po pse ta themi në televizion apo? Se duhet më ajë për mend njerëz. Okej, po, okej, është mes mes. Okej. Kur jo, kjo se gjatë çuditshme dëgjojmë çdo ditë, po jo që besohen masivisht. Okay. Dhe fakti që kjo gjë u besua masivisht më bën të kuptoj që okej, okay, kjo është pak e çuditshme që ta besojnë të gjithë, edhe mendoj që Top Channel nuk do ishte këtu ku është nëse do funksiononte kështu. Okej, okay, dakor. Që po, kjo është jamë çuditshme çfarë gjë. Domethën, po faleminderit. Domethën ti nuk e beson atë shprehjen ku ka z s'është pa gjë. Nuk e. Jo, nuk e besoj fare atë. Okej, fshjeni të, fshjeni të shprehje. Ta pësyn të sërë. Po të ekspreja, po të ekspreja syri qanë gurin? A beson? Po, këte e besaj. Me ty e ka kështë. Nuk ka lidhje me temën. Nuk ka lidhje me temën. Nuk ka lidhje me temën. Jam shumë kurioz. Qëfar bëje gjatë kohës që luaj në sfonda e muzika në Big Brother? Si e kaloj e konton? Do më dhe në gjatë gjithë të asaj kohë, qëfar bëje ti? Jam kurioz, qëfar bëje gjatë gjithë të asaj kohë? Rria kështë si ty. Ka që? Gjistja, po. O besoj se mund të bësh, mund të bësh më shumë gjira se sa ka që, përsa është e 2 ore i gjithë sigur. Jo, kisha angë si ty. Qiko, se unë, ndërkoj që kjo ka qënë brënda, ndërkoj që ju punoni, mene me sinjali me këtë gjira, unë kam bërë një rubrik tjetër, e u tonë? Pra rubrik e shka? Frik dhe deli në paskajore. A qohemi? Qohemi të lutem, pas të e. Dhe tregoj dhe studion në këras. Po, nuk e kuptoj, qëfar ka për të ulëritur, thjesht u quan në këmbë, qa ka për u? A, jemi të mirë. A, jemi të mirë. Ky është këndi lojrave, dhoma e lojrave, dhe kjo lojë shumë e thjesht. Unë do ju drejtoj një pyetje të dyve, njerë ty lorë, pasaj Donaldit, dhe nëse ti zgjedh që mos, për qa do loj arsye mos, ti përgjigjesh pyetjes, atër duhet të treqë një deklarat, që ti sigurisht nuk e di qëfar ka deklarata. Dhe deklarata e vërdeton atë gjithë, E pranon da përsti gjëmë? E që fa shkuende për deklarata, janë gjirat e mishena? Janë gjirat e mishena që... Ne duhet i themi si të mishena. Ato janë të mishena. Oke, vazhdojmë, jepim. Oke. Jepim. Lor! Lor, talor, talor. Cili ka qënë i dashur i fundit i Lorit? E për njërë se them do të gjë njërë se do të pyes personin e fjallat, dhe ja them do të emrin. Oke, deklarata parë. Prit, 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 prit! Mosaba dhe prit. Prit. Grupi. Prit. Se kështu një janë keqë. E kuton, i dashur i fundi mos ofendohet. Mos i lido? Nuk janë këto pytjet. Nuk janë këto pytjet? Nuk janë këto pytjet që kam aprovuar. Oke, ti nuk i kontrolon gjërat. Je, se nështë ta ma kanë... Okej, ndoshta... A më thëshje drejton të institucion? Po, pra, i kam të shuar, pra. Okej. Ej, se ndoshta, okej, okej, se ndoshta ma kam formuluar gabim. E para, a je lidhu që ta bëj këtë pyetjen tjetër, jo? Po? Deklaratën. Okej, deklaratë, cili ka qenë i dashuria të fundi, nuk e thua do? Bëjmë deklaratë. Okej, të ishe një deklaratë? Lezo? Po, kjo është e vërtet. Okej, pa thërë, okej. A mund të them diçka për para? Jo, jo! Jo, jo, fare, fare, të rrasim qitë deklaratë. Atere, pranoj që asë një vajzë në Shqipëri nuk vishet më bukur se onë. Sa mëndje madhe! Easy! Sa mëndje madhe! O, zonë. Ja, bra. Kisa tjetër me ndim për ty, po shumë... Oke, sa mëndje madhe. Kjo është e vërtet, unë në punje. Oke, mirë, shumë modeste. Oke, la. Mba një hodhër diçka me vete, sepse syri qanë gurim. I kam gjitha. Oke, vazhdojmë? Shumë mirë, Donald. Po, më thoi. Kush puth më mirë? Ape deklaratën, të lutëm, ape deklaratën. Shmë linda, shioj të moment. Një këngëtare, apo një moderatore? A? I feel you, bro. Oke, në që se do zidhja deklaratën, do të regojë sa shumë kotë. Oke, u mendoj një... Oke. U mendoj një këngëtare që më pas bëhet moderatore. Oke? Oke. Yeah. Mendoj.
Do ishte shumë e thjeshtë qofse. Okej. Lor, sepse qeshe, qeshe shumë e Donaldin, o zot sa ke qeshe të dolen ato muskujt. Po e të jo që ato. Lor, pa. Kush vishet më bugur, Redi apo Sara? Redi apo Sara? Jo, Sara në veç vetë, kështu që Sara. Sara, oke. Që janë këto mund? Sa kesh po më vika për Redin? Më duket mua apo ju se përfil një fare Redin? Jo, ajo nuk do vetë. Edhe unë kam familjar, po mua nuk më vesh njeri, realisht. Oke, mirë. Më vjen kesh për të. Oke. Oke. Donald, kë vlerëson më shumë, Mozik apo Getinho? Kë vlerëson më shumë, Mozik apo Getinho? Po. O, drejtë. I ka shumë sot të dykë, shumë. Oke, duhet trejtë deklarat, pa tjetë si. Po, jë, është me radhë kjo punë. Oke, mi me radhë. Oke, mi me radhë, oke. O, o, a! Oke, Donald, a! Pranoj të zbuloj emrin e personit të fundit që kam kërkuar në Instagram. O, zonë. Jo, oke. Da se duat jem dhe unë dhe kjo pjesa. Dala? Do për të nëzirim këtë. Po, duhet të nëzirim këtë? A mu të shumë të nëzirim? Oke, prit. Oke, prit. Prit, jo prit se po klikoj kodë, më falë, emri parë për të. Jeej, është emrim, është emrim. Oke, është emrim parë. Êshtë mozi emri 2, është një gjithë tjetër, një shka fast food. Oke, fanderit, Një duar të orkidja. Të zdojt i nëzirim të se ndoshtë të reklamë. Nuk është djali kesh. Si me ndoni? Të më më luzër. Nuk është fare djali kesh, djali mirë. Lor! Edhe ti pëse kisha hap Instagramin thjeshtë të kutërshë. A ti ki fare unë vazhdojnë i flisë. Jo, vazhdojnë, falni po. Se kisha hap tu, apë. Hajde, oke, vazhdojnë. Falni, ikon të. Lor! Top Fest apo Top Awards? Këz jetë Lori? Të dyja. Të dyja, mund të them. Top Fest ka qenë dashurë shumë e madhe imja, por në momenti që unë profesionë Top Fest, ka qenë Top Fest i fundit. Dhe ka qenë një vendim ekzekutiv i gjithë skuadrës që të ishte Top Fest i fundit, që pasaj të doja një gjësi Top Awards-i, po pasaj sot doja një rikëtim të Top Fest-it. Doja një rikëtim Top Fest-it? Do doja. Një rikëtim Top Fest-it. Por do zira Top Awards. Si? Do zhidja Top Awards. Do zhidja Top Awards. Po, është shumë e kosë. Jo, gjithë kështë shpjegimin si tek Shreku, është një epinokut. E, qëfar ke bërë? Jo, nuk do të thoja se këshu, po, këtë zhjetë nga këto. Top Awards. Top Awards. Top Awards, oke. Nice, nice. Oke, Donald. Po. Kjo është i pyetje shume drejt për drejt. Vazhdojmë. Për ty. Cila është moderatorja jote e preferuar në Top Channel? E kujt? Ime preferuar në Top Channel. Ti e shikon topin, vla. Ti e zjeti moderatore kur ndronë kanalin. E preferuar apo më pak e preferuar? E preferuar. O, zoti, ma, pëse duhet... Oke, do të rishë deklarat. Jo, pëse? Oke, tu. A? Po nuk kam më bura sotë deklarat. Ja, oke. Da! Zoti ma. Oke, ja deklarata që më ra është. Pranoj që këngë e fundit është dedikim për dikë që punonë në Top Channel. Oke. Nice! Ti e dje ku ishte? Jo. Duke dje ku ishte? Jo, nuk është në radhë. Duke dje ku ishte? Oke. Në radhë. Oke, vazhdojmë. Lor, cilat janë tre pjesët e tua të preferuara tek një mashkull? Tërë pjesë të tuat preferuat e i mashku, shumë të thjeshtë. Tuaj dyse të tretën e qenë vetë. Oke. Jo, të lutë. Do të them. Jo, ti trushe deklaratë. Nuk i përqeju deklaratë, kjo nuk shuhet arbitra, unë dalë aloja. I gina topi të betojmë, mos ka për mos kontratë. Të betojmë. Deklaratë. Jo, deklaratë. Refuzon. Jo, deklaratë. Të lutëm deklaratën, mos e përshkojnë. Oke, që kam me po deklaratën. Sa shferinaf që ta përshkojnë, jo. Koni dhe mua këto deklaratat sa janë. Jo, që si foni. Fakti, prit. Fakti, fakti. Jo, ajde këtu. A, pe. Nuk bëjt kjallë, nuk bëjt kjallë. A, dhe. Jo. O, zot. Oke, teki, a funksionon korendi këtu? Oke, mirë. Tre pjesë të tropit. Qa ishte?
Okej, mund ta thuash ti Donald se kishte tipo kishte të bënte diçka me Jo. Jo, nuk e them. Okej. Me Teodore kishte të bënte me topin mos kaq, vazhdojmë. Më thoi tre pjesë. Gjatësia. Gjatësia. Dhëmbët edhe Gjatësia është pjesë trupi, është si mace. Jo, është si mace. Okej. Dhëmbët. Okej. Dhëmbët, buqeshja edhe duart. Jo, jo, jo. Dhëmbët dhe buqeshja është soi. Për si thua spija dhe kuzhina, është soi. Okej, dhëmbët dhe buza. Dhëmbët dhe buza. Tre, dhëmbët. Dhëmbët. Thuaj, po thuaj veshim o kot, o zotë. Dhëmbët veshët edhe duart. Okej, dhëmbët veshët edhe duart. Aman, e unë më një super line. Dhëmbët veshi dhe duart. Po, sa ta duat veshin, okej. Nice. Dizja, të mere ta djekim, të deklarate që grise ta djekim edhe të pim në këto ma gjithë. Ma thoni se po më duke vetja budala konë përdo. Vazhdojmë, vazhdojmë. Jebi. To dalim. Oke, Donald, cila është vajza shqiptare më seksi si pas teje? O, zo, po pëse duhet mi bëni gjitha këto më la? Po dhe në një pjotje, po dhe në një përgjigje, nuk ti bëjt të pjotje. Vajza shqiptare më seksi? Mhm. Oke. Kush? Okej, është Bora... Bora Muzhaqi, është ministre... Po, është ministre Rinis dhe... Edhe djali e da përgjigjen e ti, një duar drogibja, bravo! Po, është ministre Rinis dhe fëmive, po, okej. Super! Jo, me thash përgjigjen ti me... Fjes, duke seksi, okej? Lorë. O sot, a mund t'ike nga këtë. Sa i gjatë, jo se bisha ka. Cila është arsua që shkakton shërë në familjen tuaj? Arsua që shkakton shërë. O, po kjo është e letë. Po, sa e letë, është farë e shuaj. Ne zhjemi për shdoj shërë. Po, diska ma dhore se për shdoj shërë zhjemi dhe në? Jo, ne zhjemi për mënyrën se si ndërtojmë jetën. Për shëmbull, unë eci këshu ditë bas ditë, motra ime ecen ndryshë. Për shëmbull, A kopjoj? Po. Jo, thjesht shkoj nga mbrapa. Okej. Dakord, mirë. Quhet? Kaç kam? Zgjedh për planet? Zgjedh për planet, okej. Për mënyrën se si e mendojmë jetën. Okej, vazhdojmë. Donald, më thuaj një emër. Një emër. Prapë me emra? Dhe moderatorin dhe të kjo. Jo, jo, please, mos u bëhet tepër. Po një emër, thuaj e fik mikrofoni, bëj diçka. Një emër që nuk do të aftoje kur në emision. O, deklarat, lë. Me radhë? Me radhë, këtë, kja. Që në këto meshku, jo, lë. Oke, bon se kam bërë, të. Oke, O, më të rejtë bek. Ke bërë dush me qorape, thua diqka, ha. Pranoj që kam të rathuar në i lidhje. Ty? Jo. E ti si shkjo situata. Kjo situata është që do marrë zdo person nga publiku dhe të shpjekosh. Dijo, se mënyra si si ndodhi, po. Oke, këto ishin. Po përse mos të grisja këtë dhe të bëja si puna jo dhe dhe mos përgjigjë. Po, të kështë bërë. Do të që unë jam i drejtë se ty. Dijo. Unë i thash përgjën time. Jo, unë isha mi drejtë se ty. Aty le të flisi me një tjetin. Oke, Lori këthet më vonë në pjesë në fundit e emisionit, por ne të flasim pas pak sa të flasim ta për pak. Zonja dhe zotri, për para jush... Ishte Mozik! Aje, Shef! Aje, Shef, sa duan njezi, molla! Aje, Shef, molla! E shok, e shok! Mozik! Lutëm, po të lutëm, lutëm. Oke, super. Të të themi fjallë në vesh? Hadi pak. Gjo, nëse. Në shokurit, në shokurit. Panë në vesh? Oke, më oke. Oke, ti e shumë i mirë. Këndon shumë mirë. Falënderit. Jo, kaq, do të jemi mirë dhe këndon shumë mirë. Kaq, do kitje, po, jesh shumë i mirë, këndon shumë mirë. Në e dia. E kishe problem... E kishe problem që të fute se këtu në top, të lande trau, u fute kolaj, apo?
Me shkall, me shkall. Me shkall, me shkall. Me shkall, me shkall, se nga që u dënova unë me zartë në zi, ka një emër të keq në Top Mozi, prej meja. Po. Ok. Po pra fol, me Mozi. Ok. Zotri, të lutam. Të lutam, zotri. Zotri, të lutam. Nasi. Po si mirë, po si mirë. Hey. Po si... Okay. Okay. Po si mirë, ha? Më ndjerë shumë. Jesë shumë mirë. Po si bëndi, atë pëlqenë studio? Kjo që të koltu, kjo e u... Kjo është studio? Po, kjo është studio. Nëse do të ablesh, është me 3500 euro metri. Dhe është vetëm në themele, është fillim, Dani. Fillim e është ju përgjizoj për emisionin, edhe ju uroj gjithat mirat, në barësi. Kujdes me deklaratat, se ti në qofë se thua deklaratat. Kujdes të andodhë. Edi qëfar presun tani që Mozi të shkojtë e Donaldi edhe të thot oke, më përqesh shumë emisioni, ju uroj suksese, po Donaldi ishë mjalta i emisioni dhe të apëqafoj. Po përqesh, tani më të athemi lishë. Po e thua po më ngele të atri muarë, gjitha njërës të në tani, Donaldi mjalta. Po, gjithmon do jetë dikur që do t'i ngele. Romeo t'i e shumë i mje, po mjalta emisioni dhe është Donaldi. Poz, të të bëjtë sa pyetje që për cila me ndoj se shumë kurios publiku, sepse unë i di, le të themi, disa për i tyre. Pëse më pyetje në i gjallë, pëse më pyetje atë? Jo, për të pyetë vërtetën. Kësë jeshtë ideja të marit është publiku në një gjëhë. Oke, si është pritur albumi fundit, që u lançuan katë me të shkurt? Albumi fundit është prit shumë më mjesë sa që ka me ndu. Ka qenë një punë që u bo para karantinës, para pandemisë. Po ndërkohë që më ka pas ngellë pa e hudhë në publik, është prit të jetë mos e mirë. Pa e ndeshë. Duke. Duke. E si vetë. Oke, pëse qëhet të albumi Lambozigi? Lambozigi, sepse i pari albumi ishte Mozarti. Dhe me thonë që e kam cilësu sigur Mozart. Albumi parë, ndërsa kalohen Lambozigi për arsye që albumi, karjera jem, ka një tip lojt shpejtësie, Lambo një fësi si loj vetura më e shpejt, ndërku që dhe karjera ime ka dolin pa shumë e shpejtësit madhe, të ju falenderu njerëzve gjithmonë. Oke, oke. Sa djali mirës në shumë, sa djali pozitive. Super, ja ba. E me të rapërësie, e kje kam bu emnin Lambozigi. E kam punu me shumë dëshirë, me shumë vullnet, me shumë qef, edhe besoj që për e ndëgjojnë edhe njështë me shumë dëshirë. Okej, po pa tjetër. Kishte Mozarti Lamborghini? Mozarti e kishte një Audi. Një Audi. Po me motor Lamborghini. Me motor Lamborghini. Moz, mua më duke shumë i qetë, shumë i relaksuar. Jam të jetë mos i relaksuar. Ma më duke që dishme që ne po i bëjmë një intervjistë Mozikut. Po pra, dhe më pra në jetë. Se ne qasë temi. Ne qasë temi njëri tjetë e qëku i dimë sa i gjera. Po për. Moz, se të pyeta para 4 mujsh, 5 mujsh. Moz, betëm tim si Moz, nona edhe njera. Unë dhe tras Moz, nona edhe njera. Ti edhe njera. Kusë është kjo njera? Êshtë njera. Kusë është njera? Êshtë njera. Oke, mu mendoj se o njëra po të shef tani. Qo do i thua sa sa njëra? Qenë kanë shumë, qenë kanë shumë, dy drim tani. Dijo, a do t'i thua shtiska kësa njëra si po... Jo, jo, jo. Oke, mitë. E dina jo. Ti po thua njëra, tjetra, nuk e ditje në një lidhje tani? Qa po ndodhë? Jo, për momentin nuk jam me një lidhje. Jo? Jo. Që zishtë të ke? Po që më thë mua që parodhë? Po nuk është lidhja, që e lidhja. Êshtë mua betë tjetëra i, s'ju e t'livja. Êshtë mua betë tjetëra i? E lëmë, po. Oke, Mozik, cilë është pjesa me mire të qenit baba? E qenit baba është
pjesa më e mirë që ka mujtë në dollë gjatë jetës tem. Kush pjesa më e bukur, më e mirë? Pjesa më e bukur është që e ke një person që para se më bo bob, kur jam zgjuar më mëngjes, ka qenë vetja ime që kam menduar mas fali për vetën time. Edhe që nuk i kam besu asnjëherë prindve kur më thëshin para ca kohëve që sa herë zgjohemi mendojmë për juve, për mua dhe për vllahën. Thashë si mund të mendojnë këta për neve para se të mendojnë për veten. Ndërkohë që kur u bona bob, e pash që kur zgjohem unë mendoj më së pari për vajzën tem se sa për veti. Është sa ndjenja. Çfarë është gjëja më e rëndësishme që do doje që të dinte vajza jote? Gjëja më e rëndësishme që dondet që doja me ditë vajza ime kur të rritet? Po, që ajo ta di. Që ajo ta di. Doja me ditë që ajo ka ardhur në këtë jetë me shumë dëshirën më të madhe që e kam pasur ndonjëherë. Do të thonë s'ka qenë rasti si ndodhin në shumicën e çifteve që ndodhi. Po ka qenë plani imi, ka qenë dëshira më e madhe. Unë kam pasur shef diku 20 vite më po bob. Po që kam kërku, pastaj. Që ke qenë 20 vjeç? Si ozi? Që ku kam qenë 18 vjeç. Unë 18 vjeç kërkoja telefon, ti kërkon të bësh baba. I kësha thonë, mas shumë vitëve i kësha thonë që ajo ka qenë dhurota, edhe mbetët dhurota me e mje që më ka ardhë si 22 vjeqarë, edhe që ma ka zbukuru rinin. Sa do që tjetë angazhimi i madhë për fëmi, sa do që tjetë pak e fështirë për tri, se unë kam qenë edhe i rishëm 22 vjeqë, kam qenë shumë i rishë, jo pak. Je 22 vjeqë, je thjesht 22 vjeqë, po. Jo, tani si jam, kam qenë. Jo, gejtë. Ok, këtë qenë njësë të bjesë. Po që ka qenë periudha më e mirë. Kur jam bob, ka qenë periudha më e mirë e jam. E, sa bugur flet i plak. Flet shumë bugur, vërtet. Jo, kurios jam, si flirton ti? Si flirtoj? Po, me femra. Nuk jam tip që flirtoj shumë. Nuk di. Leri këto da si flirtoj. Nuk jam asi loj tipi që di me flirtu shumë. Po ti ne hymë në lokal ti i hëngre të gjitha. Si flirtoj. Mendoj se ai masku i tërhequr apo jo? Po jo i tërhequr, s'kisha thonë, po unë kam pasur edhe kam pasur edhe një kohë, kam qenë një kohë gjatë lidhje dhe nuk është që kam pasur shumë eksperjenca për me flirtuar me vajza. Kush nuk ka pasur eksperjencë? Ti s'ke pasur eksperjencë? Po çaj ç'është eksperjenca? Okej. Le të lëmë kështu, do ta lëmë kështu? A do ta themi kështu? Ju e dini të vërtetën. Okej, okej, po kështu. A do ta themi kështu? Do ta lëmë kështu dhe për publikun. Është okej. Nuk di me flirturin, nuk jam i mirë flirtur. E di. Ku di ky? Po nëse m'pëlqen dikush, nuk e kam problem, ja thon direkt, jam shumë i sinqert. Okej, normal. Është shumë i sinqert djali. Mirë, të ngacmoj më shumë tani që je baba apo kur nuk e ishim baba? Më shumë tani kur jam baba. Okej. Ju di? Tani? Ok, Chelsea, që gjithë meshku që po na gjojnë tani, Chelsea. Bëni fëmijë. Që t'jeni sukses me femra, bëni fëmijë. Është një plus, nuk e qesh, është plus. Po si është, varet sa fëmijë ke, për shumë kur ke 4-5 fëmijë. Me një fillon. Pastaj me dy. Si o zysh? Jemë shumë, po kërë tre. Po kërë tre. Po kërë tre. Po kërë tre. Babi. Hajde, babi. Pa na e si ka mami shtërëmë në shpi. Okej, mirë mos. Kjo që ka si ato ofertat, bëj 2x3. Po, pra, të mam. Kur ka qënë, mos të këtemi një pjëtje seriose, kur ka qënë e refundit që ke qarë? E refundit që kam qarë. Ka qenë koha pandemis. Fillimi pandemis. Edhe ka qenë rosti babajt, se dhja i kom të regu, që në fillim të koronës e ka posë një sulm zemre. Edhe që babë jem njifët në familje që asë njerë s'ka qenë i smur, asë njerë s'ka pi në i hapë në i gjohë. Po kishtë e therje, kishtë e gjona e dërgumë spital, edhe fa që përkallon një sulm, edhe du të me dërgumë me një spital tjetër. Aty ka qenë momente që kam qorë pas shumë vitës se
Unë ju e njohën këtë lami shumë, edhe më dha doktorin i fletë, që të nënshkruaj në rast komplikimi, në rast vdekje më suboft, që ti kje dhonë përgjithsi. Në momentin që e dorëzova në sot operacionit, thash që nënshkrujta, edhe ka qenë njohën i për momentet që s'kisha dosht një ndodha s'kujt, po shqyqyrë zotit është mirë, babi është më mirë se onë të themë. Oke, Okay. E, ajo ka qenë, ajo ka qenë një moment kur kam qajtë, s'kam qajtë gjatë, se më vinte tur pak edhe pi vetës, se ato gjona ndodhe, ne nuk kemi ndorë asë një gjohë, po dorës zotit që ata që përna shikojnë t'i kënë familjet mirë, e i rujtë zotit gjithë. Oke, okay. Oke, okay, shumë në farë djali, man. Po që farë djali, më. Je shumë i mirë për të qenë i vërtet, muzikë. Se s'po të flasë mozë se kushe di që atë njallë edhe. Atër mozë, do me thonë, unë ju kam djekur, të kam djekur, edhe ty të kam djekur, po që ishte e situata që do dhja të i brënda, la? A e krimi që bëm big. O, aty më brenda, unë u futa, them drejten, me shumë respektin edhe ndaj pjestarve tjerë që kanë qenë aty, që unë dëbetohen, zëtë që edhe kishte emra aty që se dija fare që ishin aty. Oke. Po dëbetohen, asë që sështë e kam për cilë gjithë kohën. Oke. Edhe nuk ka qenë asë një plan, asë një gjonës fare që si kam të regu asë kujtë, asë që kam me folë aty asë një gjonë. Kam hyrë, vetëm kam hyrë, direkt. Me po Donaldin, me knu disa kongë. Po momentit që kishte edhe kohë shumë që se kisha taku këto, paku humba, edhe harrova që jam para kamera dhe harrova. Edhe ideja ishte që mësta nëndlerësoja asë njërin aty, ose ta qëja njërin lartë, apo, sepse aty gjithë njësoj kanë qenë. Po që e kam më shumë shpirt këto, s'kam faj unë. Okej, qëfar do bëje mod, nëse do t'jepe i mundësia të rihyje në atë shpi? Të rihyje, po të më këtheje i mundësia që t'hyje për sëri, do kësha fillu pe hyrjes, urime Donald, urime Donald. Okej. E në besë të kështu do kështë do dhe. A do një të arsifni qëfar bëjnë ta dy? Guida galaktike për të të lënë me folë. Duhet të regojme shumë kujtesëm. Duhet të ndjekim itinerari si pas planin. Planin e ka mëra kasët e papel. Në besë se funksionon. Po, aspet. Që të hymë ditë në vlakë, si njëtë normalë të. Që të hymë ditë? A, si betë fjallë, jo. Si betë fjallë. Tu e gjisim shkallën, kalojë muri parë në sy. A ti kje emision në vlakë të, pëse s'hymë? Si njerës nga dera, me këto shkollë, me këto gjona? Nuk e. Po pse? Po këta ka një ligjë, një regullë të pashkruar që nuk pyet njëri që ashtu është i mua beti komplikuar, lere, të zbëdhe. Në gjithim në amurin, vendos mua s'ku. Në të plutën së të në shonë njëri. Se o plak, kishte nevojshme apo? Ishte në fundin e gabuar, në momentin e gabuar. Kratan. Kjo është në rjekme. E pyllon.
njëherë dhe njëherë. Pse po hymni këtu? Ne nuk na lanë që unë ty të të tregoj shtëpin. E kupton? Dhe tani duhet të ta tregoj shtëpin. Po që na duhet me hynë shtëpin eve? Pse na duhet me pon shtëpin? Po pra, asun se kuptoj, pse duhet që ne ta shikojmë shtëpin, po fakti që ne na e ndaluan, do thotë që ka diçka aty brenda. Brigadi C4 për shpërthim të komanduar të shpërthim derën kryesore, kjo është. Hale. Qenë ka hopër? Emre jam këtu. Është Monique Dubai. A, Monique Dubai? Është një Dubai lover. Hadi këte. Ky është krevati im. E ke pas vetëm për qonë këte? Unë po, pjemi nuk e ti. Po, unë po. Kështë e vëndi preferuar i Fifit. Fifit? Po, këtu për tiste, qante, shante. Këtu. Qa ke? O plak. Po, këtu që janë. Gjurëmët e Ariolës. Ky është tualeti. Ky këtu? Mhm. Thonë që është i vetmi i vënë pa kamera në shtëpi, por unë nuk ju besoj. Po gjatë këtyre 4 muajve plak. Fale? Fale. Fale, fale, fale? Ah. Kjo është pishina. Besoj se kjo parë. Kur e rëdatë në atë e këndove. Po, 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 po. Legenda thotë që netëve me hënë të plotë, shpirti i lirit vjen këtu vërdalë. Ikim brana, mami. Ikim. Ja, bro, zëmë. Tu kam dojnë 4 muajet sa. Mirë që e nga vlak. Së kupto që ke që ka? Kësha për mund. Donald dhe Mozik në dhomën e rëfimit. Donald dhe Mozik në dhomën e rëfimit. Qa tha? Në dhomën e rëfimit? Të thash që ka diçka që nuk shkon me këtë shtëpi. Zarf i zi. Zarf i zi? Po. Si kjo që mora unë, kur erdhe ti. Malkim. Ti, Donald, duhet të largohesh me njëherë nga kjo shtëpi, kurse Mozik duhet të qëndroj këtu brënda për 4 muaj.
mi, si ka mundësi, molla. Ti ngele brënda atje, ti po më thua që do marrësh pjesë e Big Brother VIP 2? Ti po më thua, po jo? Ha? Do marrësh pjesë e Big Brother VIP 2? Ha? Ha? Nesa. Si do që tjetë, të shioj ajo ekspedita ime në shpi? Shumë e mirë. Shumë? Shumë e mirë. Okej, okay, unë po e them publikisht që unë të duash shumë e të kam shokë shumë të mirë. Si ti vita është mirë. Okej, super, me qënë se ke shokë shumë të mirë, me qënë se dhe ti e ke shokë, apo se ke shokë, ka kjo shokë? E kam. Qa rëndësi e ka, nuk ka rëndësi. Okej, ju të dy njeni si djemë që keni thyrë zemra. Qa? Ju është thyrë zemra. Qa kam thyrë? Po, nuk e di. Okay. Do të thyrë një qikë sot njëri tjetëri, me qënë se njeni që jeni. Situat. Okej, kjo lojë shumë e thjeshtë. Okej. Mozi të bën një pyetje, nëse ti nuk përgjigjesh, Mozi të thyen. Donaldi të bën një pyetje, nëse ti nuk përgjigjesh, Donaldi të thyen. Sounds fair enough? Do me thënë, në qëse ti nuk përgjigjesh, unë do të godas. Dhe në qëse unë nuk përgjigja, ti do të godas ty. A mund të okay. Bësh? A mund të bëjmë atë shikimi për para kështu? Bravo, bravo, kryp. Hey, amo, online. Okej! Okej! Hajde, Tyson. Tyson, pyetje jote, Tyson. Hajde, pyetje jote. Oke, okay, pyetja ime për ty është, kënga lakmitare për kësht dedikim? Për kësht dedikim kënga lakmitare? Kënga lakmitare është për gjitha vojzat që janë lakmitare. Jo, nuk quhet, nuk hynë të pjetën e sinqerta. Duhet të të godas. Të përgjigjet e sinqerta. Për kësë, sepse ti ke thënë një koncert që kënga lakmitare, ke thënë që unë njëre kam pas dikë që ishtë lakmonte shumë dhe unë i dedikova një këngë. Edhe bërën e dy hapa këshu pas të në koncert. Për kësë dedikim kënga lakmitare? Kënga lakmitare është, nuk është dedikim për një. Për kësë dedikim kënga lakmitare, mos. Kënga lakmitare rrjedh nga burimi i lakmis një femre. Bugat, ja, da, bugat. Pyetje për Donaldin. Hajde. Një pyetje për Donaldin. Shumë i keq. Pyetje për Donaldin. Jan i ke shkuar ti plak. Mi trego tre gjëra që i urren tek personi që e ke për ball. Jo. Nuk kam. Po pse tregon o plak? Tregoja që të bëhet njëri më i mirë. Nuk kam. Nuk kam asgjë, thjesht më dit. Okej. Pyetje Donaldi për ty. Cila është kënga jote më e keqe? Kur është kënga ime më e keqe? Kënga ime më e keqe... Po s'kam në kënga të keqe, për e kështë atë cilësuna një që së më pëlqenë. Kur është kënga ime më e keqe? Për? Kur është kënga ime më e keqe? S'ka. S'ka? Po si s'ka, po. Okej, s'ka që kënga që egoist je, trego që nuk je egoist, trego që nuk je egoist. Pyetja e Mozit për ty, Donald. Okej, okay, vazhdo. Kush është personi i parë që telefonove pas i dole nga shpia Big Brother? Personi i parë që telefonove. Jo, mos gënje se unë e di. Do të them unë se do i qëllosh apo jo, mos gënje se unë e di. Kush është personi i parë që telefonove pas i dole nga shpia Big Brother? Më godit. Më godit, se mbaj më, nuk e di më godit. Jo, publiku ka bëj. Kush është personi i parë që telefonove? Nuk e di, se mbaj më? Po plak. Për zotin e të mbaj më. Fyeje. Okej, mos, kush është bashkëpunimi më i dështuar që ke pasë në një? Bashkëpunimi më i dështuar që ke pasë në një? Prëtë që e thamë, e thamë. Kush është, do të thua, po thua e shprejt për atë. Bashkëpunimi më i dështuar që kam pasë në një?
Nuk e thua. Po thua. Okej, okej. Okej. Okej, Donald, kush është gënjeshtra mes 5 që thua edhe personi fundi që ja ke thënë? Vi për 5 minuta, edhe thjesht dua gjysore të vi. Okej, sputoj. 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 Okej. Kush është më i suksesshëm me femra, ti apo Getinho? Ai Getinho. Me femra, Getinho. Getinho? Getinho. Po pse gënjen mor? Futi mo. Nuk shkon vetëm kës. Po le të çafonë pas, le të çafonë pas. Çafonë pas. Okej. O Donald, kush moderator më i mirë, ti apo Romeo? Donald, vajza si tare vip që do t'aftoje në një takim. Po qëlloj e fort për ma. Thuaje, bro. Po thuaje, du që të razio, thuaje. Vajza... Kam thënë shumë në temi. Po ti ma the sot o blok. Jo, po s'ka që ti do më godatë shumë, am ke shokur, am godim. Duhet të. Okej. Okej. Mos, më përmend tre gjëra që të pëlqejnë të bësh kur je nudo. Jo noodles, nudo. Që më pëlqejnë kur jam nudo. Kur je nudo që të bësh, tre gjëra. Që të bëj? Shpejt, tani, tre gjëra. Të bëj një foto? Aha. Të bëj atë që duhet me bërë? Edhe, okej. Tjetë? Edhe, futën plohem. Të futën slash, okej, i thamë. Okej. Donald, kur ke për seks për erë fundit? Kur kam për seks për erë fundit? Shpejt. Du t'a them? Po, shpejt. Jo, më godit, më godit. Jo, më godit, më godit. T'a them? Kur ke për seks për erë fundit? Kur ke për seks për erë fundit? Kur ke për seks për erë fundit? Dje. Nice, ok, mirë. Pa, vazhdo. Do me thënë është i qetë. Kjo është ideja që ne mund të vazhdojmë emisionin. Ok, Donald. Mos, trego të vërtetën. Je single apo në një lidhje? Single. Ok! Super! Ok. Shpesoj të këtë pëqyër se si e rajnë ta njëri tjetin, ta në gomerë komplet, nuk e disi e pranove dhe ti këlloj. Jo, realit. Flasi pas pak, falenderoj Mozin! Falenderoj Mozin që ishte këtu me ne sonte! Kampionin e muzikës shqiptare, shqiforqe, ikë më plak, flasin pas pak, gjimë, di për jasë. Zezëm i bërë burat me zeza. Burat me të zeza, e vërte. Do me të vetëm se unë kam një bluzë dhe poshë. Me të vetëmi ndryshim që i vetëmi burë jam unë, dhe ju të dy jeni dy... Ha? Thuaj, thuaj. Shumërat vejgjële, si ju të gajnë. Po thuaj, po thuaj. Njësë gjash njështë. Po thuaj. Po thuaj, ma. Jemi të shumërat shumë vejgjën. E mani mënë kur tha Donaldi pak me herë, tha kur ke bërë seks dje. A ju duke si njeri që ka bërë seks dje? Ky duke si kur ka bërë
kanë seks për herë të fundit në 92-shin. Po. Në 92-shin, e di pse? Ose të paktën në 2 shtator. Në 2 shtator? Aty, po, sepse se pas ditëlindjes, se ditëlindja e kam në datë 1. E mori vesh do hynte në Big Brother, tha po e bëj edhe një herë tha. Po, dhe kur të hyj aty brenda, kush do të dali para, po i them. Super. Gjë e largohu sepse unë llapën ta fus, po gjë tjetër. Dhe doni ta dini nga e kuptoi Ledioni këtë gjën. Ledioni e kuptoi në momentin që unë i dhash dorën, ishte dorë ashpër Ledion? Jo, ishte e butë. Ishte shumë e butë. Okej, u them këtë biset, ta bëjmë të ulur. Flasim. Ta bëjmë të ulur, është super. Të ulur është më mirë. Okej. Të ulur me Ledionin. Hë pra fol, për çfarë do flas ti sot Ledion? Arsyeja kryesore pse kam ardhur, përveç se t'ju uroj suksese edhe një jetë të gjatë në Top Channel dhe duke bërë këtë punë që bëni, është për programin i cili nis nesër në Top Channel, që quhet Live Night, besoj ju këtë e dini, edhe kaq, domethënë nesër shikoni Top Channel, natën e mirë me vaj. E mori atë që donte, e mori atë që donte. Na frytzoi Salafe, jetë të gjatë vetëm në Top Channel, po neve jetë të gjatë sosi njerëz. Jo, tash jetë të gjatë në Top Channel dhe me këtë punë që bëni, po të dëgjosh me të. Jo, në të punë, domethënë si njerëz, si nga ana shëndetësore, si njerëz. Ajo nuk më intereson fort, jo aq shumë. Okej, mirë, okej, dakor. Nëse po, nëse do të ndihmoj ruhet për ne, okej. Jetën përpara e keni, kështu. Okej, kart për emisionin nuk i ruhet për ne. Okej, ishte pjesë fare. Super, ne Ledion do urojmë suksese. Faleminderit shumë. Okej. Lavdëm lart. Është një program shumë inovativ që do vinë në ekranin e Top Channel dhe me sa më ke shpjeguar dhe me pamjet që kemi parë shumë pak, me promovat që kanë nxjerr, mua më duket diçka fantastike dhe inovative për televizionin. Unë mendoj se realisht televizionin i mungojnë formate të tilla, kështu që bravo. Ndodh rrallë, faleminderit shumë, ndodh rrallë që në fakt në Top Channel edhe në një sezon i cili nuk është sezoni plot televiziv, të nisin dy programe të reja brenda së njëjtës fundjavë. A thua se jemi në fillim të vjeshtës, po ky është Top Channel, kështu që sigur që është nga jashtë. Okej, ky është Top Channel apo i po? Kjo është përgjigjja shumë pyetjeve që pse po nisi tani, po. Okej, më fal, ky është Top Channel apo këta jemi ne, se ndoshta kemi problemi ne dhe jo Top Channel. Jo, kam përshtypjen se Top Channel që komisionon këto programe pavarësisht sezonit, ka nevojë për gjëra të mira, gjëra të reja edhe pastaj se ku i gjen. Okej, mirë. Unë mendoj se ne burrat me zeza kuptohemi shumë me njëri tjetrin. Merremi vesh, ne jemi çunat. Ne jemi çuna. Po harova, ne jemi çuna. Dhe dy burri dhe një burr dhe dy djem. Okej. Ledion, sa e vështirë është menaxhosh? Jo, akoma, vazhdo. Kaloj direkt. Je pjellor, je pjellor. Je pjellor, ti je shumë pjellor, ne kemi marrë. Jo, unë. Që nuk duhet të pish nga gota jote dhe këtë e dim, se kush e di ç'ndot. Kështu që bëjmë pyetje profesionale, mendoj unë, se e ke vërtetuar, e si më njëan këtë pjesë. Të lutem. O zot, çfarë njeriu. Ke frikë, do të, a ka frikë Sara kur u thon me ty se ndoshta kur shkon në shtëpi del me i beb tjetër ose I don't know? Jo, nuk e. Ë? Kur bëri rrugë vetëm kështu. Ne kemi bërë planifikim familjar, që do të thotë sa herë që kemi ngelur shtatë zënë, kemi dashur për një kemi ngelur, se është bashkë ngelur? O tani, kur një shqipë të donal bashkë, është, po tonë janë punë që bëhen e qipë. Êshtë djale si vogër, kuptoja. Êshtë djale i vogër, kuptoja. Po jo, e kemi menduar mirë për parë, ne duam një familje të madhe. Në fakt e tha dhe Lori që Sara nuk ecën pa plane. Kjo ishte në planet e Saras, apo në planet e tua? Në planet e të dyve, besoj, në planet e të dyve. Apo thjesht e kishte shkuar tu Sara dhe ti bre çek. Edhe kjo mund tjetër, Shiko, me Ledioni nuk duhet të rish shumë sepse të mbush mendjen. Po pse se bëni nga i fmi? Unë nuk jam avokat për bërjen e fëmijëve, madje në biseda shumë të ngushta private me miqtë e mi, them gjithmonë që duhet të ketë siç ka një patent për të ngarë makinën, duhet të ketë një ligj i cili të abrogojë bërjen e fëmijëve nga ata të cilët nuk duhet o nuk janë në gjendje që të mbajnë. E unë për shembull kam miq të mi që janë bërë me fëmijë për të bërë me fëmijë dhe nuk kujdesen për fëmijët e tyre. Nuk pa përmendëmra kujt i dieg leta mbaj. Kujdes. Mendoj që të bësh me fëmijë
Po aj sa që është zgjedhje, ndonjëherë është edhe presioni i familjes, presioni i shoqërisë, hamo se të iku mosha, hamo ju keni kaq vite bashkë se nuk po bënë një fëmijë. Dhe ndonjëherë është më e respektueshme zgjedhja e dikujt për të mos bërë fëmijë, sesa ca që bëjnë shumë fëmijë dhe i lënë rrugëve. Po pra, e trajtojnë shofin në veshjet e kampionatit. E trajtojnë fëmijën si kalçeto, ë, bëjnë ai kalçeto. Eksakt. Jo më bëjmë javë tjetër, po jo më bëjmë javë. Jo, nëse si u morë dy ekstreme, ë, u morë dy ekstreme. Kur të vijë rasti te ju të dy, po, do ju shoh një herë a jeni gati për këtë gjë apo jo. Po se si, do të thënë ku dukesh se ti që ishe gati për shkak. Ku si fillim? Si duket kjo gjë, jam kurioz. Si fillim nis me adoptimin e një kafshë shtëpiake. E kam adoptuar tu e para kaluar ta apo. Okej, çek, e bëra dhe unë. Mbaron kjo. Pastaj kafshën shtëpiake nuk e ndan detyrën me tre vëllezër, e mban vetëm ti. Po, ashtu. Kur të bësh dekë. Po nëse ka qef babi ose mami ta mbaj kafshën shtëpiake, do të thotë që babi dhe mami do të mbajnë fëmijën dhe do të ndihmojnë? Sigurisht që do ndihmojnë. Okej, o çek dekë. Ore ku ka si gjyshja janë gjëja më e mirë në këtë botë. Nice. Okay. Po mirë, unë them të fokusojmë ca tek pyetja profesionale, se do dalim aty. Patjetër, patjetër. Unë vetëm për këtë punë kam ardhur, vetëm. Po dukesh, ti dukesh sikur ngre vetullën. Po bëre ty po të. Ledjo, sa e vështirë është menaxhosh Top Albania Radio dhe Top News? Sepse Ledioni tashmë është dhe drejtori Top News dhe një dorë të kitja, po. Po ta bëjmë siç duhet ato, valla, se na kanë në emision. Faleminderit shumë. Okej. Të menaxhoj Top Albania Radio është gjëja më e thjeshtë në botë, mua vjen organike, unë e dua shumë atë vend, e kam dashur që në ditën e parë që kam shkelur aty, i njoh rënj edhe mballë atij vendi, dhe jam i lidhur me të, njësoj siç jam i lidhur mbase me rrobat e trupit. Okay. Top News është pak jashtë zonës time të rehatis, mirëpo është një fush e cila është sfiduese dhe njëkohësisht me shumë benefite mbrapa. Aty kam gjetur një staf i cili punon ditë natë me një vrull të jashtëzakonshëm, por krijojmë një klimë e cila i afrohet më shumë asaj që unë kam në kokë për Top News-in dhe është qef. Nëse ti do ishe drejtori Top Channel, kë do hiqje të pari nga puna për do të thënë na largonë të dy na listë. Jo, jo, po s'ka ato veten time. Kam një argument për këtë. A sa do jo, doja... Jo, s'ka argumente, jo. Veten tënde është e pamundur që ti ta largosh. Po nuk e largon dot tani. Si bie, bie që ta kapësh veten kështu? Po ta nxjerr kështu. Po se bën dot. Kushta, ma ja. Të gjë e vetëm Jim Carrey. Ka kështu. Çfarë po bën ka? Të gjë e bën vetëm Jim Carrey në filmat e vet, jo. Shiko, mendoj që gjithë ata që punojnë në Top Channel do të thotë që meritojnë të punojnë në Top Channel, sepse Top Channel është një institucion i cili të sfidon çdo orë të ditës. Madje të gjithë ata që janë duke bërë edhe këtë programin sot janë duke u sfiduar në çdo moment. Çdo minutë. Po, po, patjetër. Është sfiduese. Dhe mendoj që ata që punojnë këtu brenda e meritojnë të punojnë këtu brenda më shumë se sa të tjerët që nuk punojnë këtu brenda. E dim, le të dëgjoj këtë gjë në di sakt fare. Thjesht po them dikë që nuk e ke qef, se ndot njerëz, jemi helbete se kemi qef dikë. Ke nuk, domethën. Po unë nuk i njoh dot të gjithë në Top Channel, po që po më sa si një do ti o. Po më një më bush. Mirë. Të zot ato, okay, ato, okay, lere, skip. Ishte nga topi merre në radio. Po, kaloj kështu, ishte nga topi merre në radio. Atëre Jona Hasia, sikur ti isha unë drejtor i Top Channel, ti do filloje punën në Top Albania Radio dhe jo Jona Zoria e më lër të flas. Mirë. Se Jona është vetëm që nuk i ngel hatri nga gjithu. Okej. Mendon se tani për sa kohë po prish planin, në rregull jam. Okej, mendon se Jona, lere pultin edhe na li vetëm këtë kamerë ndezur edhe ka pult edhe në Top Albania. Po, po, di. Jemi në rregull. Okej. Kush është moderatori ose moderatorja që ti vlerëson më shumë Top Channel? Isli Islami, mendoj që është Jam fan, sa kam votuar për Isin. Kam votuar për Isin. Jo, mendoj, Isin e kam njohur shumë, sidomos dy vitet e fundit, që më është dashur të dëgjoj radion shumë më tepër në çdo lloj orari të ditës, edhe më pëlqen shumë humori organik, batuta organike që ka Isli, është shumë e pamundimshme si gjë. Dhe mendoj që është i nënvlerësuar në shikimin tim për Po, unë besoj se ti ke miq këtu brenda në top. Pse nuk e vlerësoni Isli? Po, të ishte topi me miq, nuk do ishte topi. Dakor. Dakor. Isli, e thashë fjalë për ty vllai. Okej. Të përshëndes. Okej. Okej, kjo intervistë po bëhet shumë boring u po lëviz. Po pse më bjer? Jo, po lëviz. Ore, po pse po të lutem, po të lutem ai çan këto muhabet, të lutem. Po të lutem.
Okej. Okay, e tërheqave gjithasht që ti nuk e bërë seks, në fakt ky s'ka bërë seks. Ky duke që s'ka bërë. Nuk e di, unë nuk riro me Romeo, në përgjithësi e shikoj nga duart. Ne mund ta vazhdojmë dhe me njëri tjetrin, është akoma më. Këtë vazhdojmë intervistën, do të vazhdojmë. Patjetër që po. Okej. Moderatori, po moderatorja më e mirë në Top Channel? Moderatorja më e mirë në Top Channel, aktualisht. Unë mendoj që Bora Zemani mund të bëhet. Edhe pse do të shkojmë në Më duket se janë publiku për puthën. Mendoj se po. Apo nuk ka publiku. Janë të njëjtë, nuk ka mundësi, nuk ka mundësi. Okej, mirë, vazhdo. Tjetër kush është? Mendon se Bora Zemani, okay. Mendoj se Bora Zemani duke punuar mund ta shoh të paktën në një dritë tjetër. Okej, më pëlqen. Ka si me çka ka bërë këtë histori. Okej. Besoj juve nuk mendoni njësoj, përsa ko nuk e kishit në mesin tuaj si çdikur në ndritën si, jo, po sepse mekanizmat e Top Channel kanë ndryshuar. Po, kanë ndryshuar, siç e the dhe vetë. Jo, se më duk interesante për Kimi që mbaroi për puthen Prime, filluat ju, mendova se ajo do ishte në mesin tuaj, si është kjo. Ti dëgjon për portale? Portalet. Më doli çik portalet. Po, sigurisht, unë pa portalet ku shkoj, ë? Më të këtë gjonë burimet e si më ta. Ju portalet të uaj. Sepse ishte shumë interesante që ne kur zonë promën e emisionit, si me ndoni si kur Bora tjetë pjesë më lërë të flasë. Publiku do ishte dakord, da do ishte dakord? Me ju jam, oke. E që shprejë në italishtë, të më të kosta njën. Oke, po pra. Oke, ju falenderoj gjithë, po kalim të pytje tjetër. A e do t'i vjerën si as kusht tjetër? Përgjithsi dhëndurët i duan vjerat e tyre. Në përgjithsi jo, mos ja fut kota si. Ama po pse jo? Dhëndurët? Po. Po ka dhe dhëndurët? Unë vlezrit e mi, për shumbull, dy vlezrit e mi, i njohë që kanë raporte shumë të mira me vjerët. Mua më ka takuar të kemë raporte edhe më të mira, po më jam që kurios në prodhe shumë. Jemi më afer në mosh me njëri tjetërin. Oke. Po së faktit që, si me thënë, ndajme dhe punën bashkë dhe kemi se çfarë flasim, po kemi edhe këtë raportin që dalim pim në një gotë me vjerën, edhe si vetëm nice. Po, është këndshëm, është këndshëm. Kjo është marrë dhe shumë. Okay. Vjera si unë s'ka shumë, më ka shumë njerës, që që... Okej. Okay. Ja, bra. Ziza. Ja, se erdi. Ja. Okej, Romeo do të përgatisi si baba. Edhe po bën në rolin e një vajze. O seriozisht e mendojnë që unë pas dy fëmijëve. Po. Okej, kjo s'është normale. Romeo, kjo gjatë do dali. Ash, po mirë se po nuk kam mundësi. Okej, është një pom xhiri, Ledion është një pom xhiri. Po seriozisht mendojnë që unë shiko, nga e majta. Nga e majta se të djathë e ka të vrare, ka bërë copë. Jo. Oke, okay, Romeo do të përgatisi. Për një Romeo është një gocë një vjeqe ose 8 muajshe? Kaka. Oke, okay, kaka. Ka është ditë të thotë? Jo, se është ke. Oke. Të hiqë, do me thënë një. Do të ndërosh. Kueke pampersin, pampersin kueke. Nuk ka pampers. Ska pampers, fare. Atere, i rast i pashpres zemër. E para, sepse ke shumë lesh njëherë. Si fillim ke shumë lesh. Si tjetë gotë sa jote dhe ndorë ta një gjanë babit. Jo pre se po shokë, se nuk dido me... Dhe gjavë, vari lesë së duat jenë fare vazhe ote. Po jo, mërë plak. Po jo. Të më lesh pandëruar? Po jo, mërë plak. Po me një pamë për së një... Po deshe, mo. Po deshe. Nesë ndoja të uroja personalisht për lajmin vajzës. Uroj dhe unë mos kem një vajzë si Romeo. Si Romeo Lesatora. Jo, jo. Po ndoshta një gjanë teatit. Ti e Lesator? Jo. Jo. Mirë, do doja të dija një qofë se fëmijët e tu, kur të rriten, do duan të bëjnë pjesë e televizionit. Çfarë mendimi do kisha? Do i inkurajoja, por edhe do i jepja disa këshillat që mund t'ja japësh vetëm nëse je brenda televizionit. Edhe në të kundërt, televizioni është një gënjeshtër e bukur. Kur e shikon nga jashtë, duket sikur çdo gjë është perfekte, tjera me radhë, edhe harrohet se çfarë pune, edhe përkushtimi,
duhet të kesh kur në fakt je brenda. Kështu që për mua do ishte kënaqësi shumë e madhe, sikur ata të ndiqnin rrugën time. Po vërtet, okay? Absolutisht. Okay, nice. Dakor. A do doje, okay, do doje që të ishin pjesë e televizionit, pse jo po thua? A do doje që dy djemtë tu të ishin si mua dhe Romeo për shumë televizion, me gjithë se janë vlezë? Po pse jo, ma? Pse jo, pa tjetër, pse jo? Okay, dakor. Nuk ta uroj. Dakor. Nuk ta uroj. Nuk ta uroj. Do me thënë, okay, që London dhe Roman të bëhen në mosh për të bërë këtë gjën që bëni ju, ju do keni bërë ciklin tuaj, kështu që nuk do ju marrin programin, kjo është pak të sigurt. Dhe gjë që t'jemi qik të sakt, ne nuk jemi ajo lloj speci që xhelozojmë për sukseset e njerëzve, sepse në përgjithësi njerëzit e televizionit e kanë gjithmonë këtë pjesën e inatit me njëri tjetër. Pse mori ajo atë emisionin, do ta kisha marrë unë. Po kjo është krejt normale, është njerëzore. Jo, ndoshta dhe ne nuk ekziston kjo. Në vërtetë? Yes. Okay. E cila gjëja më me vlerë që të kanë mësuar ty fëmijët, jo ti atyre? Që të kem durim. Që të kesh durim? Po. Pse e tip që nuk e durim? Jo. O zoti ma duke së okay. Nuk kam durim, sepse e para jam... shenja e binjakve dhe besoj me ka që kam thënë mjaftë. Je shenja e binjakve? Edhe ju keni një grup binjakve, do më të? Për u që të marrë vesh në horoskopin. Ja, okay. Atere, për ata që nuk e kuptojnë horoskopin, binjakët janë impulsiv, janë natyrat të cilat nuk kanë mjaftueshëm durim për të dalë gjëja dhe tentojnë që ta përshpejtojnë gjëja. Pak tipa shtatanikësh, po themi kështu. Okej, okay, dakor. Në qofë se, Ledion, fëmijët e tu do ta shihnin këtë intervistë, pas nuk e di X vjetësh. Çfarë do të thoja? Edhe vajzës. So. Po, sepse edhe vajza do ketë... Keni menduar për emrin një herë para? Jo, ende, ne nuk kemi rënë ende dakord me Sarën, kemi arritur në një ujdi që emrin vajzës do t'ja bësh Sara. Okej, okay, mund të t'jam një sugjerim Tokyo? Tjetër. Tokyo është emër shumë i bukur për një vajzë. Po, Tokyo është. Okej, është sik vrapur nga kasa e papelit. Problemi është ti tani e the emrin Tokyo edhe derisa të lindi vajza në tetor. Se ti ky është problemi sa egoisti je. Ti ka mos marrë gjithë Tokyo apo jo. Dijo, ti vetëm do të thoja që të jenë modest, të duan çdo njeri, të respektojnë çdo njeri, okay, edhe të thonë më falë. Kjo është shumë e rëndësishme, të thonë më falë kur gabojnë. Kur gabojnë, është shumë e rëndësishme kur gabojnë, jo kot. Kur gabojnë. Sepse të falësh është nga eksperienca ime modeste njerëzore, është gjëja më e bukur në botë. Të gabosh është njerëzore dhe të falësh është hyjnore, mendoj. Ose mund ta themi edhe kështu me këtë klishen e gjallë të Donaldit. Jo, s'është klishe, kjo është vërtet. Shumë mendoj unë pakën. Mirë, Ledion e na prede një lojë e fundit. Një lojë? Okej, okay, unë vdes për lojëra. Ti e di ma ke thënë. Kur ishim në bisedime, për emisionin thash, Ledion, do bëjmë... Do bëjmë, po s'është gjithë. Në bëse do bëjmë nami me këtë që do të të shiko këtë një njën tani. A të fuaj njërë dhe në fund, të shojnë okay, atë njën apo jo? Po thoja që në bisedimet e para për emisioni, kur Ledioni vendosi që ti ishte iftuar emisionin tonë të parë, unë po e shpjegoj Ledioni që ne do kemi një lojë. Ja, bani vesh. Po pse? Po po, aha. Le Dioni vendosi që merr të pjesë. Po, edhe. Kush të gabimi? Edhe, okay, edhe dakor. Edhe që po thoja, Le Dioni tha që un nuk i kam qef lojrat fare. Jo, është e vërtet. Okej, okay, mirë, do kalojmë te loja tek domani. Urgjent. Kalojmë. Si mund të mos kalojmë me këtë të ngjitur? I nderuar, mos i frik. Vazhdojmë, jo. Okej. Dhe kush po të pret këtu? Kush po të pret këtu? Ambient i ngjitur. Okej. Jemi këtu në rubrikën Frikë dhe Deli në Paskajore, një rubrikë që Romeo e ka gjetë sipas më lirë të flas ose më lirë të flas siç ka vendosur emisioni dhe loja është shumë e thjeshtë. Okej. Shumë e thjeshtë. Ju do të dëgjoni atë kujtohem un? Po po. Okej. Okay. Ti dhe Leshi yt do të më ngeli gjatë në memorie. Un jetoj gjithmonë në mendjet e njerëzve. Okej. Okay. Edhe pse është një djalë ai ka goxhaler, apo jo? Absolutisht. Okay. Leshi lind me njeriu. Okej, atëherë, loja se tjerë, ti do t'i bësh pyetje Lorit. Po? Në qofë se Lori nuk përgjigjet, Romeo do t'i
derdh një kokë. Do pim nga këto pije. Jo, nuk do pi. Do derdhe në kokë. Do pish, po do i pish nga koka. Nga koka. Është një stil i ri. E ke pranuar ti të lojë? Jo. Vjen nga koka, yes. Ai gat. Dhe në të kundërt, në qoftë se Lori të drejtohet me një pyetje dhe ti nuk i përgjigjesh gjatë pyetjes, unë do të derdh diçka në kokë. Atëherë, që ta dish ti, unë vetëm që të mos më lagësh ti me këto, do t'i përgjigjem të gjitha pyetjet. Në sa bazë, në sa bazë të dosh, do t'i përgjigjesh? Absolutisht po. Okej. Ja një njeri që është i guximshëm. Edhe unë kam një ndërtim. Okej. Atëherë, jepi pyetjen. Përmend tre gjëra që të bezisin tek Sara. Tre gjëra që më bezisin tek Sara. Më bezdis fakti që lahet dhe vesh pijame për të fjetur gjumë. Më bezdis fakti... A mund të shpjegosh pak të se kuptova? Po. Ka qef me erë, kësë më bëjë. Sara, për të fjetur gjumë vesh pijame, gjithmonë. Gjithmonë. Vesh pijame, gjithmonë. Mos i vesh ka stile që ti... Jo, Sara, së shukë. O, ti zotri, loja ishte përgjigju pyetje dhe jo komentoni mbi përgjigjet. Po, ku di unë ta që? Po, koto, aty e kam mendjen, po, duket kjo nga këta është. Edhe sa më ngjeren edhe dy. Okej, më bezdis fakti që më bezdis mua shumë, jo po pse, ku di unë pse po hak të gjën, jo po pse je ke krejur flokët kështu, jo po pse... E more shumë seriosisht në dhe. Ku di unë, pse ke vënë të kapuçin... Dhe e treta që më bezdis shumë, më ka bezdisur shumë gjithë, sidomos gjatë Big Brotherit, që linim kafën e mëngjesit, dhe pastaj, pas 15 minuta, shtoshte i ka unë se erdi Lori dhe do ikim në top. Dhe unë, kafët e mëngjesit mje, isha në një ditë, normale të ftohtë dimri, unë vetëm duke u dridhur aty me kafën, sepse më braktisje, më braktisje. Një kështë, ta një të pyetje Ledioni për Lorin. Gjëja e parë që me ndove kur u lidha unë me Sarën. E para fare. O zot. A kuku. O zot sa turp. O zot sa turp. O zot sa turp. Të ludo, o zot që do bëjmë tani. Shna bëri e lika që në bëri. Kjo ishte, kjo pra, ja. Inshallah, që? Inshallah zjasin. Isha zjasin? Hajt në kokë këtyre, që të ndoja. Sa qef, sa qef. Oke. Rini si këllë lëngu tani, rini si këllë lëngu tani. Rini si lëngu. Rini si lëngu në shi, po. Po? Ledion, kush është drejtor më i mirë, unë apo ti? Ti? Absolutisht po. Ti po e thua që mos lagesh, apo po e thua se është vërtet? Tani, pse thua këtë tani? Shiko, ja argumentet që përdorë unë janë këto. E para, Lori ka shumë më tepër intuitë se që kam unë. Unë jam më shumë letër dhe laps djallë. E dyta, Lori është shumë modeste edhe shumë përfshirë se me skuadrën e saj. Unë jo gjithmonë jam ashtu, ndo njëherë i bie më shumë se që duhet... Drurit, lëngut. Dhe e treta, unë besoj, jo vetëm se është Lori, po besoj që realisht gratë në drejtim janë shumë më të mira se sa burrat mund të jenë do një herë. Cheers to that. Shiko, unë mendoj që me qënë se nuk po lagemi, do e bëjmë kështu lojen. Për çdo përgjigje që japim ne, lagim këta të dy. A, si mendoni, guys? Kote, për informacion, kjo është emisioni jonë, edhe nuk vendos do të dikush tjetër e më lafa. Ju mund tjeni drejtora, po kjo është emisioni jonë. Unë për ju e kam që t'ju pëlqej publiku, më e, për ju s'ke doni. Jo, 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 më s'kemi nevojë. S'kemi nevojë, kote. E, gjo, por e pyetja nuk ishte çfarë të pëlqen ke Lori. Po, po jo pra, si drejtues e thashtë. Ah, okej, faljë, që të pëlqen ke Lori. Më pëlqen flok të gjata. Unë jam njëri mërzitëshëm, jo se mërzitëm. I, po, ma hapa këtë që ta kem gati, he. Ja se vina ta kamarierën. Se, di që që pëtja është, ha? Jo, nuk e dim. Do t'a pjesh? Jo, mund t'a pje pak pasë. Dhes mikrofonën. Qke o ti? Jo, këtë ta dish, okej. Hajde, Lori, gati. Donaldo Dom Rëfimi. Është rada jo dhe le gjithë. O zotë, o zërë atë shumë. Jepi. Okej, këtu jam i sigur që do. Qa është kjo? Cila është dorata që të kam bërë unë, që në fakt e ke urryer, po ke bërë si kur e ke pëlqyer. Po t'ishte Sara këtu për... Do lagesha me t'gjire. A e mbaj mund jo thuaj të drejtë? E mbaj mund, e mbaj mund, a ka mund të drejtë në rila? Jo, Romi, derdhet me god, ju me si se dhe më falë. Njëherë, njëherë... Jo, për nuk më ke brasi durat të keqe. E, vërtetë, është pra. Që lutemi, keni më mullojnë tuaj. Oke. Ledion, tu e fjallin që përdojnë më shumë kushan.
Mund ta thuash ose bëjmë pip. Tre fjalë kur. A nëse bëjmë pip? Po sigurisht ne kemi në dorë ne, jemi në. Mami më fal. E fa. Se unë s'kam kështu pyetjesh. Jeni shumë banal ju të topit. Jeni shumë banal. Si kuptoj, okej. Ne. Dakor. Okej, era dhe ajo e Ledion. Ua sa tur po zot. A mund ta thuash edhe një herë ta regjistrojnë telefonat që thënë? Jo. Okej, mirë. Vazhdojmë. Okej, tani besoj Lori do laget. Hajde. Ky është momenti që Lori laget. Gati publiku në kor për lagu Lori laget. Hajde. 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 Kaçi. Okej. Atë pyetja është. Edhe një herë Landi Drum Rolls. Pyetja është. Rendisni këto 5 emra të prezantuesve në top nga ajo që vishet më bukur tek ajo që vishet më keq. Emrat janë Armina Mevlani, Arbana Osmani, Bora Zemani. Po sa shumë zgjatë on olla, hë. Bieta Sulo. Apo Fioral Baponari. Pra, edhe një herë, nga ajo që vishet më bukur, ka ajo që vishet më pak bukur, se gjitha bukur vishen, a, me për këtë jemi dakord, apo jo? Po jeni dakord, apo jo? E për të qek dhe i të cëk. Jo, ati mund të atua, si që. Lagu, Lorë! E di ku s'gja me bukur. Jo, jo, Lorë. Jo, jo, e di ku s'gja me bukur. Jo, ulu, ulu. Ulu se pa lejnë të në... Po t'je shefja, po më vjen kesh. Jo, jo, jo të flokët. Jo të flokët, Rome. Tu të supi. Të supi. Dijo, më dijo të lutë. Ku e mori plumin? A mund t'i rendis? I rendis. I rendis? Mund t'i rendis. Wow! Do t'i rendis, Lera. Në na intereson që t'i rendis. Po, pra, të bëjmë line. Bravo. Ja si ushit emisioni parë në Top Channel. Atere, në vëndin e pest, si më pak e veshura bukur është? Ti duha në ekran apo në jetën e përdiqme? Në ndonë gjumit. Në ekran më? Në ndonë gjumit Donaldi e di si vishën ca për e tyre. O, zoti, ma, o, zoti. Sa i keshë, jes. Jo, nuk lagin. Nuk e them do. Lor, nuk do të qesin do të emisionin puntatën e dytë. Hajde. Do na ikin sponsor. A mund t'i prapë? Lor, më shiko, të lutem, Jona, më jep një plan timin me Donaldin të lutem. Është gjë shumë me Donaldin, Jona. Është shumë e thjeshtë, shiko sa e thjeshtë që është. Do me nuk ndodhë asë gjë. Okej, shpëtove. Shpëtove, angre nuk u përgjishë, shpëtove. Shpëtove. Okej, unë... Atës në stemi gjene... Shpirt s'ta hodha në ftua. Jo. Qikë të supi. Pa. Okej. Rada jote, fanderit. Po mirë, pyetja ime është, pse këto kanë gjyrat ndryshme, dhe me në qa sensi ka? Okej, kjo simbolizon suksesin. Kjo simbolizon... Më lage me suksesit, dasur. Okej. Atere, po kjo qa simbolizon të kjo? Lidion, kam një pyetje. Po, që të di me qarë të lage mund, me qënë se këto e lage me sukses. Kjo është maturi dhe durim, ti e ke. Po, s'ka pa jo e verda, që është? Kjo e verda është... Kjo është për verdës. Jo, kjo e verda është... Jo, kjo është frikrat më të mdhaja një jetë, që ose s'plajës me këtë të largohen të gjitha. Okej. Okej. Këtë që nga si magji vudu, që është? Okej, shpesëm o si presi montaj të. Po. Kjo është për gjithë ato... Ka në një gjë për virilitet? Virilitet, po, ka. Kjo është. Do Do ta kemi do pak virilitet me pak virilitet duhet, hajde. Atëherë Lor gati. Po, rendit emisionet në top nga ai më i miri tek ai më i keqi. Me çesë do lagë se vazhdo. Lag më. Jo, se kam opsione. Jo, po nuk dua fare, lag më. Shumë mirë do bësh, mbak. Si tamë, më kështu si shampanjë? Oh, jo, të lutem. Po të shkemi sa i dhëm punati. Vetëm të kam parë kështu. Do ta deti kështu. Ma preket e kunati. Ma preket e kunati aty zuroj dot. Nice, më bëjë qikë shumë. Je mirë, nice, më beso. Më beso, je okej, je okej. Hajde, se kemi shiku shmiri, je bëjë. Do s'koshte Sara, do të lëpi Sara. Ej, fandej që në ndojë që s'jemi të prete në asë në top channel. Ora 21 në top channel. I'm gonna fight 'em all. Seven Nation Army couldn't hold me back. They're gonna whip it off. Take a man down right behind my back. And I'm talking to myself at night.
Po pranoj që këngë e fundit është dedikim për dikujt që punon në Top Channel. Okej. Okay. Je single apo në një lidhje? Single. Okej. Okay. Kaka. Gjëja e parë që mendove kur u lidha unë me Sarën. O zot sa.